Marrë me to. Po do që po shiten burra, me ata sigurisht që do të mirna. Po me këto jo, vlla. Se kjo është i paqavër. Unë as gomat e makinës nuk i fshi me një sikur ky. Qa ki më marrë me bo budallaqe me to? Jo, s'ki hiq, punë të vetë edhe ec. Ky na pa thonë mu e Peqincit, delni në Milano, rrini gjysore, një ditë përpara na pa thonë, delni në Milano, rrini gjysore, e qifsha nonën teme nëse qëndroni gjysore. Erë Peqincit ne se dulem, po s'na dul kurkush, o vlla. Po tash, pse nuk e man fjalën me qenë se ta 102.000 shqiptar nonë që thoj ke viq delni? Se u tutshim na prej Viktorit, prej Amerike me dal Milano. E keni keq kuptu, e keni keq kuptu. Keq kuptu. Po i kë, vlla. Ti po Ai guri, s'di ku është vetë o vi Milano. ti po guri. Ha? Ai s'di ku është vetë, ka humbur rrugën. Sa, Do vi Milano. sa, po them diçka Medi. Po. Ky po më do këtë i ka të probleme, vëlla, dhe ka met në hall, as po din ka njerë i shkreti, se ka i herë një me më dhimet me vëlla, se më do këtë ka njerë që nuk ka diçka ka fol, është ka fol kot e kot. Med, ky e ka hup rrugën në bord vetin, edhe që ta që pi rrinë afër jenë të i thonë, mire ki, e gjenë rrugën, visillo në për oborr, se e gjenë. O vlla, kanë bojnë intriga, i kanë thonë, i kanë shku, i kanë thonë çunit, do ta kapim Semin, do ta kidnapojmë Semin, anena knena. Më vjen njeri, më thot mu Sem, ki kujdes më shko se po dojnë me të kidnapu Mujësia me Kitelin. Po ku mirë, Ja qesu në fjalë shkojnë e kapin njerëzit pse i ke tregu, pse ke rrajt, ane e knej. po ku mirë, Ja nona, vlla, po ku e kapin Semin New York, o vlla? Unë e kam shtëpinë midis New Yorkit, këta thoshin të kena lyp te hoteli, po çfarë hoteli të ka, nuk kur në hotel s'kum flajt New York. Edhe typet i kishto këtina na herë Eli, po kive që ja fut kot. Hej, po le burr. Kive që ja fut kot. Kive që merr njerëz të fortë, ishte na përgoj kishe me tut, po ne o sen. A dini se këta hajde thotë që e kjo veç e përmend emrin Elin, a Eli që pa ditë kur gjë. Thotë si njerëz në vëlla. Po që Eli vetë pa të rrej, o vlla. A e të kuptu, se që ku mirët Eli me këta më sem, po i këta i shkojnë i bin hall o sem. Shkon e lut, ky shkon i thotë o vëlla, më bëhaj. Po çfarë njerëz janë këta, vëlla? Shkon Po dakord, Met, po edhe ajo të po gabime se sonte ishte live me ta e thoj ke Semi ka vjedh lek, Eli thoj ke, ka vjedh lek me këtë gërgërrin do me vjedh lek, s'do të hapa ne knej, do të fjalë kot ja fut këdhaj. Tasha ka qenë i pita, s'ka qenë i pita, se ai tërë herë kur fol kështu ai thot kam qenë i dehur, a kupton? Më shkruan mesazh vetë, më fal se kam qenë i dehur, i kam këtë mesazhet e tina. Ma të vetën ose mos pi hiq, valla. Me dy gota që i qojnë njeri, del aty tani e llapa llapa. Hajr inshallah që shtojnë në sem. Edhe po bëj çudi, po bëj çudi, shife, Medi, bëj çudi, pse këta persona që i rrinë afër i besojnë rrenëve tina. Dul, herën e parë kur ra në burg, tha, mi ka pru Semi do vajza, më ka fut Semi në burg, më ka shpjellë. Pas një jave dul, tha, më tha mu në live, tha jo s'e kon ti, e kom gjetë kush u kon. Dule herën e dytë para 3-4 dite, e mur timin telefon i tha, pe bëj një intrig kishe mi thiri Semi policinë, më kapën apet. Dhe timi vjen më tregon mu thot jo, Sam, kështu më tha në telefon. Po ky, këta Eli, këta që i rrinë afër i besojnë, vlla. Ose janë të përfshim edhe këta të njëjtën intrig. Ja, unë s'jam me këtë mendim, e Sam. Asu në kur. Kur, e se me Elin kam folun. Po atëre çka ka Eli që i del zot, i më shan mu Po Eli, s'di qa më shtron, prezencën e tina. s'di A të për që s'di qa më dy shtron fjalë ky. që tham Semit. A di ty shtan? A të kam qashën dy Ky e shanse. më shtron o ti, unë jam 100% i sigurt. Sikur sem Sa është Eli fëmijë mu mashtru prej tina, vlla, po çka e ka thu? Po varet o vlla që ka fol ky, që varet që duke thonë ky. A Ose kam më në Semin, fol a kam ky Semin Lucen. A kam se 40 minuta në për meje. Po, Dikur është me shku Semit me athi karit çdo ditë. Çdo ditë ja athi karin Semit. Sem, dikur tu hecë rri këtu. Se ma qove karin. Kështu edhe këta burë. Besom se. Po dakord, dakord, po janë disa gjëra që s'po muj mi kuptu, a kupton? Po muj mi kuptu sepse shofe e kam kështu. Shife. Dëgjoj me vëmendje. Ti, Po ja bra, bra, po, shi ta shi të pash do me, po fusim zotin, ai këtë zgjedh. Dëgjoj, dëgjoj. Edhe mos i japim hiç më rëndësi as atij, as ti tjetër në Kanada, hiç mos i përmend më se aq më shumë ata njëtë e dojnë, ata dojnë me i përmend, me i shoh, ato knaqen, se unë e kam thënë e tham prapë, ata si merr gjumi po si shohë. Ato duhet me di gjithë kush se ai është ka fut disa vjellë në TikTok për me marrë një famë të keqe, famë të poshtër, për në fund me dalë dikun me një faqe të vetën me i vjellë krejt shqiptar. Ata jashtë Dubai, me këtë gerra që janë ata, se s'ka më shumë s'ka më atë. Edhe i ka dalë qyra, se që do me bëhe, ku Tana që ka bë me nima, me gjana, shit ku i qon njerëzve, i qon lek me akaunta të ndryshme, janë tana lek vjelluna, mos t'i gëzohet kërkush. E di më be, janë janë vjedhme nga Turqia nga Arabia Ka milioner si e qunë vedin, Jo, po ma janë nga tana Afrika janë i kom vjellë. gjana internetit, janë online, online vjedhje gjana që bënej. Kështu që sa ma shumë me i dhanë atij, Shife sa ignoranta janë njerëz. muhabet, aq më shumë famë ka ajo, ose me i thanë atij marrë të të lokale, marrë një orë, heq e heq, ai s'ka, ai duhet, ai duhet me lanë takim me njerëz. Jo me i thanë në atij hajde ti, ai duhet me pas, Au, au, me au, fut au. burra takim me lanë ai marrë në takuni. Po, mër, po. Nuk është ai, ai merret me fëmijë, me fëmijë Marrë dhe me në taku, ne na kena 30 vjet karrierë një shport. Si, ja, në ik. Ik, se, Kalamat e Shqipënisë i rënë me lekë. ik, se ma keni çakari me këtë budallë. Dojmë me ne janë e ka, me ne aty, këtu të nas kanë punë hiç. As do na mu marrë me to hiç, do ta bëjmë këtë, se sot e lamë, Po do ta kush e bëjmë ka me mirët me juve, për vlla, këtë se kuptoj unë. Me juve kush e ka mirët? Kush e ka mirët me juve? Del një bëni meme, tani kërkoni falje në Po, privat. si ka fajt, Eli, ka ky fajt, nga fsha po të kalloj se ky shkon ja thin karin, shkon ja manipulon, shkon ja manipulon mesazha, shkon ja ja tregon ja shtin të hunda dhe Eli i beson. Nga fsha po të kallzoj ose se ky çet punë e ka. Po Me manipulim. përveç nëse i beson gabim e ka. Pasha, pasha qatë babë që e kam, Viktori që ka aftësi se shk- ban manipulon senet, këtë qatë punë e ka, ta ditës punon kjo vëlla. Shkon manipulon edhe ja çon Eli tash kut ka shoh, që kut ka shoh, që kut ka shoh, edhe Eli dikur i beson o vëlla. Gomu.